Në vitin 1920, hebrejt ishin pjesë integrale e shoqërisë shqiptare. Në fillim të luftës së dytë botërore ishin vetëm 200 hebrej në Shqipëri, por në fund numëroheshin rreth 2000. Kujtojmë veprimet heroike të shqiptarëve dhe familjeve të tyre, 75 prej të cilëve janë nderuar për këtë në Yad Vashen. Pak dihet dhe njihet roli i diplomacisë shqiptare në misionin e shpëtimit të hebrejve në periudhën para luftës së dytë botërore. Ishin legatat shqiptare, postet konsullore të vendosura në Europë, të cilët dhanë viza tranzit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Australi, Amerikë e Jugut, apo leje qëndrimi për Shqipëri, apo autorizuan dhënien e shtetësisë shqiptare të hebrejve, popullsisë hebrejve që kërcenohen në vendet ku ata ishin të akorduar. Kështu që në të gjithë mbërritjen e hebrejve në Shqipëri ka rol veçantë veprimi diplomatik i këtyre viteve. Një akt tjetër që favorizoi mbërritjen e familjeve hebreje në Shqipëri ishte marrëveshja Bernstein-Konica e fillimit të viteve 30, në cilën qeveria shqiptare premtonte të mbante 500 familje hebreje në territorin e saj. Në sheh falënderimi, ambasadori Bernstein votoi një artikull në New York Times ku falënderonte gjestin human të Shqipërisë. Pasurit arkivore dëshmojnë që në vitet 1930-1935 negociuan me qeverinë e Shqipërisë për pranimin e hebrejve disa institucione dhe organizata ndërkombëtare, ndërta Komisariati i Lartë i Refugjatëve i Lidhjes Kombeve dhe Kongresi Botëror Hebrejik. Lidhja Kombeve caktoi komisar të lartë për stabilizimin e hebrejve në Shqipëri, misionarin James McDonald. Gjatë periudhës fashiste u hartuan lista të plota të hebrejve të ardhur në Shqipëri. U ngritën disa kape të tranzitit të tyre. Pati 3 ardhje masive të hebrejve, 192 nga Mali i Zi, 350 nga Dalmacia dhe afro 600 nga Kosova. Në shtator të vitit 1943, kur Herman Nubake vizitoi Tiranën për krimin e regjencës, u kërkua prej tij dorëzimi i Floririt, i dikotekëve të barutit dhe i listave të hebrejve. Ato nuk u dorëzuan. Hebrejt i mbrojtën familjet e varfër shqiptare. Në 16 tetor 1943 në Berlin u zhvillua një takim midis përfaqësuesit të Gestapos dhe atit të Ministrisë së Punës së Jashtme. Ushtria naziste i kërkoi listat e hebrejve edhe 2 herë të tjera në prill dhe maj të vitit 1944, por gjeti kundërshtimin e Tiranës. Ndërkohë që koha na ndan gjithnjë më tepër nga dëshmitarët dhe të mbijetuarët e fundit të Holokaustit. Provoja shqiptare tregon se një shoqëri e bazuar në vlerë të tolerancës dhe mos diskriminimit është mbrojtja më e mirë kundër ringjalljes së antisemitizmit. Gjatë vitit 2020, Kryesia Shqiptare OSBE-s e vuri teksin në çështjen e antisemitizmit. Disa muaj më parë u inaugurua memoriali dedikuar antarëve të Holokaustit në Tiranë, ndërkohë që po punohet për ndërtimin e një muzeo pranë të ashtu quajturës Rruga e Hebrejve. Parlamenti shqiptar miratoi rezolutën e përkufizimit të Aleancës Ndërkombëtare të Përkujtimit të Holokaustit për antisemitizmin, përkufizim ky që u pranua së fundmi dhe nga Akademia e Shkencave. Shqipëria, ky vend i vogël, është mishërim i një shembulli të shkëlqyer i mbrojtjes së hebrejve.